përfshihet kjo stili, domethënë se si po vepron administrata Trump. Shiqoni, ne do të jemi kushtuar. Do të nxjerr Kosovën para aktit të kryer? Jo vetëm Kosovën. Alternativë? Jo vetëm Kosovën. Më mendoj se do të vë edhe Serbinë në një pozicion para aktit të kryer, por problemi është se në raport me pasojat që do t'i ketë Kosova dhe Serbia, ne do të kemi pasoja shumë të rënda dhe atë që parashtuat si pyetje se ku dallon ky proces i negocimit me atë procesin më parshëm që pas Beja, ka të bëjë me faktin që, domethënë, këtu janë të gatshëm të arrihet çdo marrëveshje e cila në kupton mbase edhe ndryshimin e kufive. Dhe kjo është ajo çështje që e frikson secilin që është interesuar që të kemi zgjidhje, të vazhdohet dialogu, por të kërkohet një model i zgjidhjes që në kupton mos prekin e kufive, por të ketë një ndryshim kvalitativ mes shumicës dhe pakicës në kuadrët e kufive ekzistuese.